ajo çfarë kam vënë re unë shumë interesante. Në qoftë se kjo garë do të lihej e lirë sot, pra nuk do të kishte ndërhyrje, siç ka pasur dje në një qytet në jug të Shqipërisë, ku një kryesues liste është takuar me antarësinë dhe i ka thënë duhet votojmë zotin Basha. Është takuar me kryesinë e partisë. Kjo është ndërhyrje e qartë në garë. Në qoftë se do të lihej lirë si proces, zoti Basha, unë mendoj, nuk do të fitonte më shumë se 20-30%. Do dilte humbës. Do dilte humbës nga ato vjetë. Absolutisht humbës. Absolutisht humbës. Kjo është temperatura që ju masni. Absolutisht, kjo është temperatura që unë mas. Pa kënaqësia e demokratëve me mënyrën se si drejtohet sot Partia Demokratike, me humbjen e radhës, me 3-4 humbjet e mëparshme, sidomos në zonat që ne kemi pasur bashkitë, sot paradite isha në Kamës, për shumbull, dhe aty pashë se çfarë ndodhte, pa kënaqësia e demokratëve që janë larguar nga bashkia, që nuk kanë garuar për një herë tjetër në bashki, dhe jam e sigur që mund ta fitonin, me ose pa Xhelal Mziun. Jam e sigur që kam se do fitohej. Për shumbull, mbrëm në Lesh, u emocionova jashtëzakonisht shumë i dashur Alban. Ishin 4 ish kryetar partije që u mblodhën për herë të parë bashk me atë aktualin e Leshës, me një antarësi prej afërsisht 60 vetësh demokrat njërës të kryesisë partisë, të cilët përsëri flisnin për këtë problem kaq të madh që kemi ne dorëzimin e pushtetit vendor, që është një akt i pafalshëm faktikisht dhe që normalisht është me vendim të Zotit Basha, sepse me sa dëgjova Agron Shea ndje nuk ka pasur një vendim edhe të grupit parlamentar të Partisë Demokratike si për dorëzimin e mandateve edhe për çështjen mosfutjeve në zgjedhje.